të lexojmë epse është një pyetje që duhet t'ja bëj secili vetes në një botë ku ka shumë libra e në një kohë ku libri gjithnjë më shpesh zëvendësohet në mjetet moderne të komunikimit. Që gjithsesi nuk do mund t'ja zënë kur vendin, sepse libri është diçka tjetër. Libri është diçka më shumë. Leximi ka një vlerë të madhe, na ndihmon për të kuptuar më mirë vetveten e kohës, të djeshmen, të sotmen edhe në të ardhmen. Kur zhbulon libra, zhbulon dëshira, e kush ka shumë dëshira që bëjtë gjithmonë i ri, edhe kur mbush 10 vjeç. Prindrit na mësojnë të duam, të sheshim e të vrapojmë, por vetëm duke hyrë në botën e librave, zbulojmë se kemi dhe flatra, e mësojmë të afrimojmë vetveten. Të lexosh do të thotë të hapësh një dritare mbi botën, të hysh në një botë të panjohur, do të thotë të dialogosh, të qesh e të qeshesh, të duash e të grindesh, si të mos të dialogosh. Të qesh e të qeshesh, të duash e të grindesh, si të ishe mes njerëzve të gjallë, jo personazheve, a ideve që të kanë shkuar edhe ty në shumë herë në përmend, por nuk e mundur a nuk e ditur t'ja shprehësh e i ka shprehur tjetri për ty, që nga dretarja e hapur të shikosh botën e madhe duke dalë nga ju e jotja, e vogla. Jeton kështu në jetën tënde, jetën e botës, duke zhvilluar mënyrën të menduarit e përfytyrimin që të çon në përviset e pashkelura pa lëvizur nga bota jote. Çdo lexues kur lexon, lexon vetveten. Vepra e shkrimtarit është vetëm jetë, që e ndihmon të kuptojë se pa librin, ndoshta nuk do të ishte mundur të shikojë brenda vetes. Prandaj kur lexojmë, duhet ta kemi mirë parasysh edhe zgjidhjen e librit, duke nisur kryesisht nga klasikët e të letrave. Çdo libër është një hapësirë që na fton të hyjmë e të shumëfishojmë mitët tona, të jetojmë edhe ato të milionave njerëzve. Të provojmë duke shkruar nga mjafton, tepër e shkurtër. Atëherë na lind dëshira ta shumëfishojmë përmes librave. Ai që kujton se kemi vetëm një jetë për të jetuar, domethënë se nuk e ka lexuar kurrë një libër. Nuk mund të kushtosh leximit pa edukim për lexim. Librat janë si makinat e ndalura. Mjafton të përdorësh qelësin për të hapur një botë dhe për të hyrë në një botë të imagjinatës. Mjafton të takosh me një lexues të apasionuar për të pushtuar një pasion. Kush e propozon librin, nuk lexon, duke i penguar dhe të tjera të lexojnë, sepse nuk mund të transmetosh një pasion që nuk e ndjen fuqishmërisht në shpirtin tënd. As të propozosh leximin kur nuk e ke provuar se libri të pasuron. Kur e përfundon se lexuar një libër dhe e mbyll faqen e fundit, të duket sikur ndahesh në një mik, ndërsa ndjen se ke hapur në shpirt një faqe të re, tënde.